الحمد لله الذي عم على الخلائق لطفه وإحسان وهدانا إلى طريق شكره تفضلا على الإنس والجان. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. أما بعد, فلندريمت لوذيمت تكوين ويتم پر الله مذرور پاچه ده بكيمي الله شفشن بي پروفيت انتان محمد صلى الله عليه وسلم ده بجيد بسيم تارچه ده ديكين روغا تي ديرين دي تنه جو كيمت دشبوهم ده دكلاروهم مثل سيا زمرا چه نوك مريتون تا دروه تيتر پرويش الله جل شانه ده پروفيت محمد اشروبي ده دربور الله جل شانه بلزر Prophet sallallahu alayhi wa sallam as Prophet funded. The Abdullah ibn Mas'ud radiallahu anhu thought, Che Allahu jalla shanu pas Prophet ve njerzit ma te mirë që ka e zgjedhur si shok, ishin shokët Muhammed sallallahu alayhi wa sallam, të më thënë sahabët. Edhe ka sahabët dërgur Allahu jalla shanu në mimbar, njëhen në gjamin e Prophet sallallahu alayhi wa sallam në hutba, për 10 persona, ka folur që ato 10 persona janë nga njerëzit xhennet. Edhe nga ato i parë janë 4 khalifa edhe 6 tjera, radhiyallahu anhum, qëhet 10-tul mubashara. 10 sahaba që kanë marrë lajmërimi nga gjuha profet sallallahu alaihi wasallam për xhennet. Dyti nga ato është Umar bin Khattab radhiyallahu anhum. Ne kemi përmendur disa cilësi të veçanta. I pari Khalifa i pari Abu Bakr radhiyallahu anhu në gjumaja fundit. Umar radhiyallahu anhu ishte nga njerëzit që ishin më të armiqtë më të mëdha profeti sallallahu alaihi wasallam dhe mesazhi i Islamit. Edhe ai në një mbledhje kur ka bërë Quresh mbledhja që Islami është duke shtuar ditë me ditë, çfarë është i zgjedhja? Edhe Abu Jahl ka thënë zgjedhja është heqje koka Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Kush është gati për atë punë? Atëherë Umar radhiyallahu anhu ishte që ka ngritur, ka hequr ispata në mbledhje dhe tha nuk kam për të futur deri sa nuk sill koka Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Për hyrja islami Umar radhiyallahu anhu ne dim gjithë, po pastaj me vonë Umar radhiyallahu anhu çfarë puna ka bërë, veprat ka bërë, ne nuk ishte dojemi shumë, edhe për ndaj duhet flasë sot për jeta Umar radhiyallahu anhu pas pranimi islami. A i kur vinë koha për të bëjë hijrat, shkon në Kaba, ben tawaf, edhe pas tawaf i thot, më thoni që ka ikur i fshehur Madina, për ndaj kam ardhur për të lajmëruar, që unë jem duke dal, jem duke bëjë hijrat për Madina, edhe nuk lejohet vrasja në haram, rrethimi të haram, për ndaj nga respekti haram nuk jem duke thënë gjë. Kush e ka qef të gruaja ti bëhet edhe familjit ti bëhet jetim, le të dil jashta, unë jem gati për të luftuar jashta haram, jem duke ikur Madina. Edhe ashtu merë disa njerëzit bashk, edhe vinë ben hijret në Madina. Transmeton Anas radhiyallahu anhu, Imam Bukhari ka sjellë këtë hadithin në Sahihin e tij, thotë njëherë profeti alayhi salatu wasalam ishte me Umar, me Abu Bakr, me Uthman radhiyallahu anhu në mali Uhud. Edhe mali Uhud lëviz, dridhet. Profeti alayhi salam ka thënë pusho, se mbi ty është një profet që ishte vetë dërguar Allahu xhalla shanu. Një është siddiq, njëri ju sinqert. Siddiq është një pozita që Allahu Gjalleshanu ka dhenë Abu Bakr radhiyallahu anhu. Edhe janë dy shahidet që ishte Umar radhiyallahu anhu dhe Uthman bin Affan radhiyallahu anhu. Dhe si kemi përmendur gjumaja fundit që Abu Bakr radhiyallahu anhu ka dhenë, një qëfë se Allahu Gjalleshanu mua ka bërë pyetja që keke lenë pas ty si përgjigje si umati profet alayhi salatu wasalam, unë do them që kam lënë personi më i miri që ishte në syrin tim
kamlen përgjigje si umeti profet alayhi salatu wasalam. Umar radhiyallahu anhu vlezër sa vinë në khilafa, ai ka lajmëruar në gjithë vendet islam edhe në gjithë botët islamit që kush çfarë ka ankesë nga për governatorët të ti, për njerëzit përgjigje se kam dërguar letë vi kur do në Madina edhe ma ankon për këtë punë. Edhe kush nuk vindot në Madina, letë vi në koha haq edhe letë ben ankesa. Edhe a i thirë dhe përgjigje si edhe njerëzit gëzdo qytetin në koha në haq edhe mërti informacionet. Kishte hapur posta në zdo mënzil që bje gjestën bëdit milë edhe dërgon të çdo ditë lajme nga gjithë bota islamit. Edhe ishte shtesuar shumë, thotë Abdurrahman ibn Afra, Muavija radhiyallahu anhu njëher, para Umar radhiyallahu anhu, hyri për të diskutuar diçka, pse ishte përgjigje si siri. Edhe ka menduar që është shtrirë është në gjumë. Edhe hyri dhe doli prapë, edhe i zgjoi dhe tha rojen e tij thirrë kush ishte tani. Edhe tha ishte Muavija, ka menduar që ti e në gjume dhe ka larguar. Atëherë tha, o Muavija, në qëfë se unë flet gjatë dita, atëherë unë jenë duke lenë pa kujdes gjithë rajetin tim, popullin tim që Allahu dhe leshanë mua ka dhe në përgjësia. Në qëfë se unë flet natën, unë jenë duke humbur pjesa im që Allahu dhe leshanë ka lenë në akhirët. Edhe kur ka dëgjuar Muavija ka qa aqë shumë, sa ka lagur gjithë mikra ti tha, o khalifët u muslimin, ti na ke lenë shumë brapa në veprat e mira. Kjo ishte Umar radhiyallahu anhu, lezër, drejtësia Umar radhiyallahu anhu është shembull në gjithë botë. Umar radhiyallahu anhu, kur ka arritur ushtria musliman për të shliruar xhamin Aqsa, atëherë njerëzit vendi që ishin krishten në dorë atyre ishte atëherë xhami Aqsa, ato thanë nuk duam luftën e duam paqa, por paqa do bëjmë me dora, me firma Khalifatul Muslimin, jo me ju, me kryetari muslimanve, edhe letë vi këtu i pari juaj. Atëherë sahabët kanë shkruar letra, Abu Ubejde bin Jarrah, që ishte i pari muslimanve, edhe Umar radhiyallahu anhu bën konsultim në Madina, edhe mendimi Ali radhiyallahu anhu ishte duhet shkosh atia. Edhe Umar radhiyallahu anhu me ndohu vlezër, deri në atëherë kishte arritur khilafa në gjithë ishulli arab pa tetra, për deri në Afganistan. Anës tetra afër Turqia, komplet Siria. Prapë Umar radhiyallahu anhu nuk ka marrë ushtria i madhë bashkë me vetën, vetëm një deve ka marrë, edhe një shërbetori. Edhe ka thënë shërbetorin një mënzil, unë do t'jem në mjetë edhe ti do esësh. Edhe mënzili të etre do vi radha jotë për të ullur. Ashtu kanë vazhduar, po kur afruan, atëherë a i tha shërbetori që tani nuk kam qef të ullë, ti do esh një për, pëse tani e si Khalifatul Muslimin e duke ardhur këtu. Edhe para një mënzil kishin ardhur sahabët për të pritur. Abu Ubejde bin Jarrah ka thënë, o Khalifatul Muslimin, tani ti e pari besimtarve, edhe ke ardhur me roba shumë të thjeshta, ishte 11 arna në vende të dushme, dhe disa ishin jo prej thobë, po ishin pelakura. Edhe tha, ma mirë është të vishë disa roba të mirë. Edhe kur tha, që o Abu Ubejde ti e duke thënë përëndem duke pranuar i këshila jotë. Edhe ka veshur atë roba që ka dhenë Abu Ubejde bin Jarrah. Ka esur disa hapa, edhe ka thënë, ma sil një atë roba që kisha veshur, pëse ndihim vehshet, dhe më thënë, pa një huri frikë, nuk dihem qëtësi dhe knajsi, shpitror, edhe ka hequr atë roba, edhe ka thënë, një qofë se ju keni veshur mua atë roba për të reguar krenaria, ose për të reguar pozita im, mjafton, ne ishim bari dhe ve dhe delet. Allahu Gjeleshanu nga ka dhenë krenaria për islam, jo për roba të mira edhe për pasuria, edhe ka hequr atë roba. Edhe kur hyret aj në qyteti ku ishte për të berë mërveshja të mes dy kombet, atëherë ashtë radha isklau, shërbetori për të ullur si për. Edhe shërbetori thotë tani nuk kam për të ullur, tha jo, ne do vazhdojmë deri në fund ashtu,
siç kemi lënë nga filimi. Edhe kur është duke hyrë Umar radhiyallahu anhu, ato prifti që ishin kryetarët të qytetit edhe imamët, ose mund të themi e parët e Xhamin Aksa të herë, ato pyesin kush është i pari muslimanëve, ai që është në deve apo ai që është duke të rrequr zëngjiri. Thënë ai që është duke të rrequr zëngjiri, tha kash mjafton, ne kemi dëgjuar nga dietarët tonë, edhe ato kanë marrë lajme nga profetët tonë, do më thënë Isa a.s., Jahja a.s., Zakaria a.s., që personi fundit nga profet që do të çliroj këtë xhamin do të jetë nga khalifat profeti fundit alayhi salatu wassalam. Dhe ai kur do të hyjë në këtë qyteti, ka për të ardhur shërbëtori i tij është në mjet, edhe ai do të, ai është duke kapur zanxhiri shërbëtorin e tij, edhe mjafton për neve ka dorëzuar çelsa. Ky ishte Umar radhiyallahu anhu lezer, kalen shumë shumë shembulle të larta. Edhe kur erdi momentit të fundit, kur ka parë në viti 24 hijri, viti i 10 është viti i 11, kur është khalifa vetë në haqë, a ishtë duke bërë dua, thotë sahabët që ishin bashkë, që duke kaluar, tani duke ardhur në Madina, e erdi një kodra lartë, a i gjitet në kodra bashkë me devenë në ti, edhe pëstaj ullet, edhe i shtrijet në kodra, edhe thotë, Allah, Allahumma qad kaburat sinni, o Allah, është shtuar, jam moshuar shumë, wa kathurat ra'iyyati, edhe populli im është shtuar shumë, ya Allah, wa dha'ufat quwwati, edhe fuqia im, domthon trupi im është dobësuar, ya Allah, ma merr pa bërë diçka pa drejtësim njeriu. Edhe pastaj thot Allahumma rzuqni shahadatan fi sabilik wa fi baladi nabiyik, o Allah, ma jep shahadat në rrugën e tënë edhe në qytetin profetin tënë sallallahu alaihi wasallam. Edhe duke bërë këtë duaja është duke ardhur në Madina, vajza ti që është Hafsa radhiyallahu anha, gruaja e profetit sallallahu alaihi wasallam, ai thotë, babi, edhe duaja jote është shumë e çuditshme. Ti e duke bërë duaja shahadat, që Madina nuk është vendi luftë ku merr ti shahadat, se lufta është na aty ku kufiri. Edhe në profet, qyteti profet alaihi wasallam është duke kërkuar shahadat. E thotë, në çfarë Allahu ka vendosur, ka për të dodhur. Çfarë bindje, thot. Pas gjatë ditëve, të ditë, tek Umar radhiyallahu anhu vin një isklau, që ishte isklau Mughira bin Shu'ba radhiyallahu anhu, iranian, kishte emrin Firoz. Edhe ai thot, kam ardhur për ta ankuar nga pronari im, domethënë nga Mughira bin Shu'ba, që ai ma ka dërguar tu, unë jam usta mulliri, ben mulli, shumë të mirë, edhe mua ka saktuar 4 dirham duhet jap për ditë atij. Bie 120 dirham në muaj, që janë shumë për mua. Umar radhiyallahu anhu tha, çfarë punon ti? Edhe ai ka treguar dy zanat të tij. Atëherë Umar radhiyallahu anhu bëri hisabin e vetë dhe tha, nuk është duke kërkuar shumë ai këtu. Ai tha që ti bën drejtësi me gjithë njerëzit, por me mua s'ke bërë drejtësi. Pastaj Umar radhiyallahu anhu thiri prapë, sa kam dëgjuar që ti je usta shumë e mirë për këtë gjabë, se ishte duke diskutuar me Abdurrahman ibn Auf, me shok tjera, edhe para atyre tha që e vërtet ka shumë ai, po unë duhet të flas e pari me pronarin e ti, edhe pastaj duhet të them ati që duhet ul, nuk them dhe direkt, pra ndaj nuk kam dhe në përgjigje ati të mamë. Atëherë thiri prapë, tha kam dëgjuar që ti ben mulli shumë të mirë, atëherë beni mulliri edhe për mua. A i tha, dhe të bej mulliri për ty aqë mirë që ka për të dëgjuar gjithë bota. Umar radhiyallahu anhu është duke thënë para Abdurrahman ibn Auf, a di çfarë ka folur ai mua? Ai është duke friksuar mua nga vrasja. Tha, si ka mundësi o Amirul Mu'minin? Ai ka thënë që do të, ja, tha, ai është duke friksuar mua. Atëherë kape, tha, nuk kap dot pa argument. Mua nuk lejon fe Allahu xhaleshan. Lezer, çfarë drejtësi ka? Ai është bindur çfarë është duke folur ai. Pastaj shikon pas 3 natë në endër, që është një gjeli i kuq që është duke goditur në barkun e tij dhe në kurizin e tij. Edhe tregon endra me gruajën e tij Asma radhiyallahu anha. Asma radhiyallahu anha thot, o Amirul Mu'minin, o i pari muslimanëve, kjo është e vdekja jote dhe ma duket një iranian ka për të vrarë ty. Ajo ka dhënë shpjegim. Gruaja e tij është sahabia i madh, Asma radhiyallahu anha, ka bërë 2 hijra.
Pastaj Omar radhiyallahu anhu del një ditë për ditëve për namazin e sabahut. Kur del për namazin e sabahut filon suratul Fatiha, pas suratul Fatiha filon sura Yusuf lezimi, edhe pas 2-3 ajet i kanë zërit. Edhe ka folur se ka urar dikush mua. Edhe ka tërhequr dora Abdulrahman ibn Afi në musalla. Abdulrahman ibn Af shkurtimisht ka bëruar namazin. Ai personi është duke lëvizur për të dalë jashtë që ka goditur. Abdulrahman ibn Auf ka dhënë shansi ose një sahabët ka sahaba ka hedhur çerçafin e vet, edhe ai ka kuptuar se nuk kam për të dalë jashtë xhamia, ka goditur shumë sahabët. 13 sahabë ka plagosur gatë nën ka ndruar jetë në xhamia Profet Ali sallallahu alaihi wasallam. Edhe pas namazit kuptohet që kush ishte. Omar radhiyallahu anhu pyetje e pari që veri kur erdhi në dinjen ti pas namazit ti, ta kush e ka vrar mua? Kush e ka goditur? Edhe kur ka treguar nuk sa falënderoj Allahu xhalle shanu që në gjakun tim nuk ka lagur dorët e një muslimanit. Pastaj tha tani puna më e madhe është për mua, nëse kisha florin mbush gjithë toka, un kisha dhuruar në krahasim i gjunat mia për Allahu xhalle shanu. Lezër kush është duke foru të fjala që ka dëgjuar në mimbari profet Ali selam, goja profet Ali selam për xhennet. Pastaj thot shikoj o biri im, Abdullah ibn Umar, shikot e ka Aisha radhiyallahu anha, për puna ma i madhi për mua është tani të reguloj varin e tim. Shikot e ka Aisha edhe kërko le me shumë respekt edhe thuaj, Umar biri Khattabi është duke kërkuar le për të gjetur vare me profet Ali Sram dhe me babuk radhiyallahu anha, ama jep le? Në qëfë si jep le, hap një vare për prapë mësë varos një mua atje për si fdike në tim. Pse do shta sot jam i gjallë, edhe ka autoriteti tim është duke thënë ajo. Edhe pastaj prap kur i vdes unë shkoni tek dera saj, tek Aisha radhiyallahu anha dhe kërkoni le prap, në qëfë se jep me i kënaj si zemra le, atëherë do varës një mua. Atëherë ikën Abdullah ibn Umar, edhe është duke parë që Aisha radhiyallahu anha është duke lutuar. Edhe pyeti mori le, tha unë kisha lehen këtë vendi për mua, pse aty është buri im edhe babi im. Edhe treta kisha vendosur për vetën tim, për sot dihem që Omar i meriton ma shumë ka mua. Edhe me i knej si zemre jem duke dhenë le. Abdullah ibn Omar vin me shumë qef, edhe të regon e u babi im ka dhenë le. Tha o biri im, prap ashtu do beshë si kam thënë unë, kur i vdes pastaj. Pastaj tha, kishte, koka ishte në kofsha biri. Abdullah ibn Omar tha, hishe nga kofsha, sot Omar i nuk meriton të dojet koka ti lartë, lere në toka. Edhe duke mori dheu nga toka duke farkuar me faqet e tij dhe tha, "Në qoftë se Allahu nuk ka falur Umarit, është e shkatruar Umar." Vëllezër, kjo është sahaba që kanë qëndruar me profet alayhi salatu wasalam, edhe sa shumë frikë kanë, nuk kanë sigur me veprat të mira që kanë bërë. Historiani shkruajnë, 10,000 qytet kanë pranuar edhe ka shliruar Umar radhiyallahu anhu. 10,000 qytet kanë pranuar Islam, ka arritur feja, fjallë Allahu Gjalleshanu dere në tia, edhe ato njëzit janë hyrë në Islam, prapa i nuk ka shikim atia, që unë kam bera të e për të mira. Ka syri ashtë tek mashir Allahu Gjalleshanu, që mës ka kapur Allahu mua për një gjunaf që kam bera dhe unë nuk di. Për ndaj vlezër, ne duhet marim nga qilësit e sahaba ka qilësia, që duhet bemi e për të mira, për mës duhet kemi me vetë dukja, që unë jam shumë e për bera si mirë. Por duhet kemi gjithmonë syri tek gjunahat tona. Lusim Allahu madhruar që Allahu Gjalleshanu na fut qilësit të sahaba edhe na mundëson ne jetojmë si pas jetë të sahaba radhiallahu anhu majmain. Astaghfirullaha li wa lakum wa li sairi muslimina min kulli dhamb innahu huwal ghafurur rahim.